بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Me emrin e Allahut, mëshiruesit, mëshirëplotit, të gjitha falëndërimet dhe lavdërimet i takojnë vetëm Allahut Gjellëshanhu. Paqja, mëshira dhe bekimet e ti që ofshin mbi vullën e pejgamberve Muhammedin alayhi salam, mbi familjen e ti, mbi shokët e ti dhe mbi gjithë ata besimtar e besimtare që ndjekin rrugën e ti deri ditën e fundit. Të nderuar vëllezër dhe motra besimtare, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. E falenderojmë Allahun e madhëruar i cili na mundsoi që të mblidhemi sonte së bashku dhe lut Zotin e gjithësisë që ato hapa që ju keni ardhur, që ju keni hedhur drejt xhamis, t'ju llogaris, t'ju quaj si hapat e atij kërkuesit të diturisë, si hapat e nxënësit të dijes, i cili është nisur për të mësuar diçka të hajrit, diçka të mirë, në mënyrë që me të ndryshoj veten e tij e ta vendos në praktik. E kemi përmendur dhe herë tjera se çfarë shpërblimesh madhështore ka për ata njerëz të cilët bëhen pjesë e këtyre takimeve. Është vërtet mirësi nga ana e Allahut që ne jemi sonte këtu së bashku. Ka vërtet shpërblime madhështore për ata njerëz që bëhen pjesë e atyre rrathëve, halkave të dhikrit, siç përmendet në shumë hadithet pejgamberit alayhis salam. Dhe dietarët thonë që këto halka të dhikrit nuk janë gjë tjetër veçse kuvendet e dijes, veçse kuvendet e halalit dhe të haramit, ku njeriu mëson më shumë për fen e ti. Madje, në njërin për e këtyre haditheve, pejgamberi alayhis salatu wassalam, si transmeton Enes ibn Malik, flet për ata njerëz që janë mbledhur yezkurun Allah, pikërisht për të bërë këtë përkujtim të Allahut. Dhe thot se një thirrës nga qielli i thërret ata pasi ka përfunduar takimi duke u thënë, humu maghfuran lekum, qohuni, tani jeni të pastruar, të falur nga gjunahet tuaja. Dhe kjo është dëshira absolutisht më e madhe çdo besimtari që Allahu ta pastrojë nga çdo gabim, nga çdo mëkat. Qohuni të falur nga gjunahet tuaja. Qad buddila sayiatukum hasanat. Të këqijat u janë shndruar në të mira. Pra veprat e këqija që keni pasur, Allahu do t'ju a konsiderojë sikur keni bërë punë të mira. Hadithin e transmeton Imam Ahmedi. Pra mirësi të mëdha për ata njerëz që u bashkohen këtyre kuvendeve. Dhe Allahu na thret në Kur'an ku thot në surën El-Kehf: "Wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha." Dhe ti qëndro thot, wasbir, tregohu i duruar. Ti je pjesë e një kuvendi të dijes, do kërkon durim absolutisht. Ti je njëri i duruar, ti je njëri i përmbajtur që e shtrëngon veten tënde. Së ndonjëherë dituria, këshillat mund të jenë të vështira për nefsin e njerëzit. Ti thot tregohu i duruar, duke qenë bashkë me kë, me ata që e lusin Allahun në mëngjes dhe në mbrëmje, yuriduna wajha. Dhe kjo është pjesa që nuk e përmenda tek hadithi, se ajo që i bën këta njerëz që të dalin të pastruar, nuk është thjesht fakti se kanë ardhur në xhami, nuk është thjesht fakti se thjesht po dëgjojnë diçka, por është njeti tyre, ju ridune u e gjëhe. Ata zduan gjë tjetër veç kënajsis Allahut. Nuk kanë ardhur për të dukur, nuk kanë ardhur për diçka tjetër. Nuk kanë ardhur se duhet të vinin, ju ridune u e gjëhe. Ky është qëllimi dhe atyre që flasin dhe atyre që dëgjojnë, që kësynojnë vetëm kënajsin e Allahut të madhëruar. Sa bukur i kemi të organizuara punët në islam. Me njëherë pasi bëm faljen e namazit, kalojmë në një vepër tjetër të mirë, që është këshilla e përbashkët. Si thot Allahu në Kur'an, fe idhe fe ragëte, fe nësab. Sa po të përfundosh një punë, një vepër, me njëherë
nis një tjetër. Me një herë fillo një tjetër dhe ne shpresojmë që Allahu na i quaj si punë të mirë, si vepër të mirë dhe këtë takim. Duke ju falendëruar gjithve për prezencën tuaj, pa dyshim, falendëroj dhe mysafirin tonë të dashur, miftiun e Sarandës, Hoxh Bledin, i cili jo thjesht është afër me ne si territor, pra nga aspekti i afërsisë së dy qyteteve, por është afër me ne duke qenë aktiv, duke u interesuar për çështjen tonë, për çështjen e xhamatit tonë, për çdo lloj nevoje që ne kemi, dhe Zoti Gjithësisë e shpërblefëve të mira që e pranoi ftesën tonë, ftesën e gjithve me, për qënë sonte së bashku me ne. Dhe ajo që dua të cek në fund, para se t'ja kaloj fjallën, miftiu të ndëruar është se sa herë që ne dëgjojmë një këshill, dëgjojmë një mësim, duhet pyesim vetën tonë se cili është synimi i këshillës, cili është qëllimi i saj. Në regull, ne thamë që është padyshim kënaqësia e Allahut, që është pjesë e niyetit besimtarit në çdo vepër që ai bën. Por ne përpara se të dalim nga xhamia ose teksa dalim nga xhamia pas tim mësimi, do të pyesim veten tonë se si mund të shndroj ato këshilla në vepër. Se si mund të kthehem në një njerëz më produktiv pasi mësova 2-3 gjëra më shumë, çfarë ideje e re më erdhi, çfarë horizonti më shumë më hap për ta përmirësuar veten time si besimtar, si musliman, dhe çfarë kontributi, çfarë vepre të mirë mund shtoj unë si pjesë e veprave të mia. Edhe një herë Zoti ju shpërbleft të gjithëve. Për miftiun nuk besoj se ka shumë nevojë për prezantim të gjatë sepse të gjithë ju e njihni. Për më tepër ja lë fjalën miftiut për të ndarë me ne këshillat e tij. Zoti ju shpërbleft. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Allahun e madhuruar e falenderoj, paqja, mirësi dhe bekimet e Allahut qofshin me dërguarin e tij Muhammedin alayhi salam, me familjen e tij, me shokët e tij dhe me gjithë ata besimtarë, edhe ato besimtarë që ndjekin dhe pasojnë në rrugën e tij deri në ditën e fundit. Na takon, na ka hije dhe kemi obligim që sa herë që përballemi me mirësi prej mirësive të Allahut të lartësuar direkt, të buroj dhe të dali prej zemrave tona mirënjohje, falënderim ndaj Allahut të lartësuar i cili na i mundson, na i lehtëson, na i bën të dashura këto mirësi dhe pastaj shpresojmë prej tij që na shpërblet për të gjithë, për gjithçka që na mundson. Është një hadith që un freskët e kam sepse kam ndarë tani vonë me xhamatin. Dhe hadith që e pëlqej jashtëzakonisht shumë. Profeti alayhis salam thot: ai i cili nuk falenderon për atë që është pak, nuk ka se si të jetë falendërues për diçka të madhe. Dhe të flasësh për mirësinë e Allahut të lartësuar është prej mirënjohjes. Dhe ti mohosh ato apo ti fshehsh ato është prej mohimit, është tregues që njeriu është mohues, nuk vlerëson. Dhe kush nuk i falenderon njerëzit, nuk ka se si të jetë falendërues ndaj Allahut të lartësuar. Dhe xhamati, bashkësia, thot profeti alayhis salam, është rahme, është mëshirë prej Allahut. Dhe përçarja, divergjencat, zënkat, grupacionet janë adhab, janë dëshkim prej Allahut lartësuar. Katër fjali, katër mesazhe ku i avlen që trajtosh secilin prej tyre shumë gjatë, mirë po unë do shkëputem vetëm tek ajo që zakonisht përmendet në të tilla tubime dhe në të tilla raste, kush nuk i falenderoj njerëzit s'ka se si të jetë edhe falenderuesi denjë nga një Allah të lartësuar. Pra ndaj, miftiu në ndëruar i cili në respekton, në vlerëson, në afton dhe në bën risk dhe nasip këto të bime, këto mundësi dhe këto qastet i ndajmë bashkarisht, unë e falenderoj dhe i themë Allah të shpëbleft me mirësi dhe ti për këtë mundësi që në jep dhe një kosis juve o gjëmatin ndëruar, Allah ju ndëroft dhe ju shpëbleft
për ardhjen tuaj, për vlerësimin edhe për durimin që bëni duke na dëgjuar. Vëllezër nderuar, në fakt ne që ligjërojmë jemi pak në siklet, për faktin se ndonjëherë apo për mos thënë shpesh herë analizojmë vetveten tonë, mos vallëshim barrë e rënd të dalësh përpara njerëzve, të dalësh përpara vëllezërve, përpara audiencës, edhe ti të fillosh të japësh mendje, dhe të fillosh të orientosh, të udhëzosh, të këshillosh. Dhe ndonjëherë, duket ose mbase na vjen shejtani i mallkuar dhe na ushqen atë faktin që ti tashmë je i plotësuar, ti tashmë je ke arritur ato që u komunikon të tjerëve, dhe mirë po ata duhet të dëgjojnë me vëmendje dhe të marrin të mësojnë prej teje. Jo, pasha Zotin e gjithësisë nuk është kështu. Jam dyfish në siklet edhe për faktin se mes nesh kemi, është miftiu i nderuar, janë xhallarët, të cilët gjojnë atë thjeshtësinë, atë modestinë dhe ulet dhe bëjnë pjesë e këtyre tubimeve dhe bëjnë pjesë e kësaj digjese. Allahu nderoj dhe shpëbleft. Edhe u them me bindje që nuk vin, pra prej Sarandë apo prej një qytetin tjetër për të mësuar më tepër se sa për të këshilluar njëri tjetrin. Sot është vështirë që të përmendësh, pra të sjellësh diçka të re. Xhamatet tona, elhamdulillah, Zotit sot janë shumë në kontakt me dijen, janë në kontakt me leximin, janë në kontakt me rrjetet sociale dhe informacioni është prezent. Pra është vështirë të sjellësh ti diçka të re. Mirë po, me çfarë niyeti vim ne, me çfarë qasje vim ne në këto tubime? Thjesht përkujtojmë, duke ju referuar ajetit ku Allahu i Larguar thotë ti përkujto, se përkujtimi ju bën dobi besimtarve. Dhe siç edhe përmendim me ftiu, Allahu është bleft. Ne shpresojmë tek Zoti i Gjithësisë, gjithçka që dëgjojmë, të na pikoj, të na zëj vend mirë në zemër, dhe pse jo, kur çojmë nga ky tubim, të çojmë me atë përgëzimin e madh, jeni të falur dhe të mëshiruar prej Allahut i Larguar, dhe të ndriçuar nga këto udhëzime që inshallah Zoti do përpiqemi që t'i transmetojmë. Kam qenë shumë në dilemë dhe kam bërë një diskutim shumë të gjatë me veten time se çfarë të ndanim bashkërisht. Dhe mendova pasaj dhe vendosa që të ndajmë disa udhëzime, disa orientime të cilat na vijnë nga Kur'ani i famë lart dhe në veçanti nga një sure jashtëzakonisht madhështore për sa i përket përmbajtjes, por edhe pse është e vogël për sa i përket ajeteve. Bëhet fjalë për 18 ajete. Dhe bëhet fjalë për surën Hujurat dhe bëhet fjalë për një sure që kjo sure është quajtur ndryshe edhe surja e etikës, e edukatës dhe e formimit të muslimanit. Dhe përpara se të filloj të shkëpuz disa fragmente dhe të ndajmë bashkarisht, u jap se kam frikë se mos e harroj pastaj gjatë trajtesës. U jap si këshill vetes time paraprakisht dhe juve. Kjo është prej atyre sureve që ne duhet ta trajtojmë me shumë përkushtim në familjet tona. Duhet ta marrim dhe të ulemi me bashortet, me fëmijët, me prindrit, vëllezër, motra, në varësi të përbërjes së familjes që ne kemi, dhe të marrim Kur'anin famëlart, dhe të marrim tefsirin e Kur'anit famëlart, dhe të marrim të orientime dhe këto udhëzime që ka kjo sure, gërm pas gërme, fjalë pas fjale, ajet pas ajeti, dhe ta ndajmë dhe ta bëjmë pjesë të familjeve tona. E kanë quajtur surja e edukatës, e etikës dhe e formimit të muslimanit, e formimit të familjes së muslimanit dhe pse jo e formimit të bashkësisë së muslimanëve. Dhe ua them me bindje, dhe ju e dini shumë mirë, që nëse i marrim këto 18 ajete, i analizojmë, meditojmë në to dhe pastaj i zbatojmë në përditshmërinë tonë, në raport me familjen, në raport me vllazërinë, me xhamin dhe në raport me bashkësinë dhe me shoqërinë, po a theme bindje që me ndimën a Allah të lartësuar, do të arim aty ku synohet për kësaj bashkësie. Do të arim që të formojmë bashkësin më fisnike, më të shenjë, më madhështore që ekziston ashtu si që duhet të jemi. Shpesh edhe theksojmë dhe jam i bindu që ju e digjoni. Nuk duhet, absolutisht nuk duhet që dikush prej bashkësive t'ja kalojnë kësaj bashkësie. Nuk duhet që dikush prej tubimeve, prej njerëzve t'ia kaloj në parime, në virtyte, në cilësi, në vëllazëri, në bashkëpunim, në kontribut, në solidaritet dhe në gjithçka tjetër, nuk duhet, është haram dhe nuk na takon që të na kaloj dikush tjetër prej bashkësive. Pse kjo gjë? Jo për diçka tjetër.
Po për faktin se ne jemi të ndryshuar dhe të orientuar me diçka që ata nuk e posedojnë dhe janë të privuar. Dhe pikërisht me ajetet kuranore, pikërisht me këto sure dhe pikërisht me udhëzimin më të mirë që është udhëzimi i dërguar të Zotit, arsuar udhëzimi profetik. Për këtë arsye, surja Hujurat do të jetë një sure e cila qarkullon mes besimtarëve, një sure e cila qarkullon familjet tona dhe në bashkësitë tona dhe letë hymë diçka në përbërjet e kësaj surje dhe në udhëzimet e kësaj surje. Për mos t'i marra jetët njëra pas tjetërës, në mëri që mos të zgjatë e shumë, cilat janë orientimet të Allahut të lartësuar, dhe çfarë synohet në përmjet tyre ajeteve. E para punës, ajo gjë që kërkon Allahut të lartësuar në përmjet tyre orientimeve, është Zoti i gjithësisë kërkon të kemi një etikë të lartë, në maksimumin e mundshëm, me Allahun dhe me dërguarin e ti. Dhe ky është elementi parësor, elementi më i rëndësishëm dhe më i domosdoshëm i një shoqërie të shëndosh dhe një shoqërie solide. Duam që të ndërtojmë një shoqëri solide, shoqëri të shëndosh, një vëllazëri, një bashkësi, një xhamat, një miftyni, një bashkësi islame me musliman të mirë. Elementi i parë që duhet të jetë më parësor i më i rëndësishëm, etika e lartë me Allahun, etika e lartë me dërguarin e Zotit dhe cilësia e lartë e besimit. Nëse nuk kemi këtë, do t'i vuajmë dhe do të heqim pasojat e të gjitha të tjera. Pastaj do të themi, nuk kemi vëllazëri ashtu siç duhet, po, se nuk kemi etikë me Allahun dhe me dërguarin e tij. Kemi probleme në familjet tona me bashortet dhe me fëmijët, po, sepse na mungon etika me Allahun dhe me dërguarin e tij. Kemi probleme me cilësinë e besimit, kemi probleme me cilësinë e devotshmërisë, kemi probleme me mënyrën se si jemi qasur Islamin dhe se si e kemi kuptuar dhe se si e zbatojmë atë dhe pastaj i vuajmë pasojat në të gjitha segmentet e jetës tonë. Prandaj këtu fillohet dhe ky është prioriteti më parësor dhe më madhështor që ka besimtari. Ndërton raportin më solid, më fisnik, më të mrekullueshëm me Allahun dhe me të dërguarin e tij dhe kjo është porosia e parë që jep Allahu i lartësuar në këtë sure. Sipas cilësisë së besimit që ne do të kemi dhe sipas etikës dhe raportit që do të ndërtojmë me Allahun dhe sipas qasjes që do të qasemi Islamit dhe fesë tonë, do të kemi dhe shpërblimet e veprave tona. Jam i bindur që e keni dëgjuar edhe herë tjetër këtë hadith, por fiksojeni. Thot pejgamberi alayhis salam, kur muslimani e përsos Islamin e tij, për çdo të mirë që bën, për çdo sevap që bën, i shkruhet 10 sevape automatikisht apo 10 të mira deri në 700, deri në akoma më shumë adhafen kethira. Kur e përsos Islamin e tij, e përsos akiden, besimin, teuhidin, njësimin e Zotit, e braktis i dhujtarin, i braktis bestitnit, e njef njaftueshëm fort Allahun me emrat, me atributet e ti, brumos instalon në zemrën e ti dashuri për Allahun, frik, respekt, shpres, e lidh zemrën me botën tjetër, edhe pse i respekton detyra dhe përgjësit e ti që ka në të botë, e përsos imanin, besimin e ti, që në këtë moment, çdo të mirë që ti bënë, çdo sevap, çdo punë të mirë, duke filluar që nga heqja një pengese nga rruga apo diçka tjetër, sado e imët, sado e papërfillshme të jetë, automatikisht në varësi të cilësisë së besimit dhe devotshmërisë është dhe shpërblimi, thot profeti alayhis salam. Nga 10 fish dhe në 700 fish dhe në adhafen kethira. Që do thot, ne kemi në dorë se sa sevape të shkruajmë në peshorën tonë. Ne kemi në dorë se sa të regjistrojmë dhe se sa të arkivojmë pikërisht tek shpërblimet që Zoti i lartësuar do t'aj bëjë nasib dhe do t'aj bëjë risk. Ju e dini hadithin e mrekullueshëm ku profeti alayhis salam thotë dhe përsëri jemi tek mënyra se si i qasëm Islamin dhe të cilësia e besimit. E keni dëgjuar hadithin ku profeti alayhis salam thotë banorët të xhennetit do të hedhin një vështrim dhe do të shohin ehlul ghuraf. Do të shohin disa besimtarë të cilët janë duke banuar në lartësitë e xheneteve. Do të shohin dhe distanca mes tyre, mes banorëve të xheneteve, dhe këtyre njerëzve që do të jenë në shumë lartësi, distanca do të jetë siç shikoni ju të profeti alayhis salam, yllin polar, shumë larg. I thanë oj dërguari i Allahut, je duke na folur për pozitën e profetëve, pra je duke na treguar se çfarë distanca do të kenë besimtarët e thjesht me profetët? Thot profeti alayhis salam, jo, pasha Allahu në dorën e të cilit është shpirti im.
Por këta janë njerëz, pra që do t'i gëzojnë këto ghuraf, këto dhoma, këto kështjela, këto pozita të larta, janë njerëz amenu billahi wa saddaqu al mursalin. Janë njerëz që kanë besuar Allahun dhe vërtetuan profecinë dhe pasuan siç duhet profetin e Zotit lartësuar. Dy fjalë. E besuan Allahun dhe ndoqën dhe e pasuan profetin. Që do thot cilësia e besimit të tyre dhe se cilësia ndjekjes dhe pasimit të dërguar të Zotit lartësuar ishte në maksimum, për këta arsye i shpërbleu Allahu lartësuar me një shpërblim shumë të madh, sa që njerëzit e thjesht në xhenet, që ndoshta nuk e kishin këtë cilësi besimi, këtë cilësi imani, do t'i shohin këta njerëz në këtë distancë dhe diferenca mes tyre do të jetë kaq e madhe që lutim Allahun lartësuar na bëj rrisë, na bëj nasib pikërisht këto vende të larta dhe këto kështjella në xhenetat të larta, në xhenetin Firdevs. Në momentet caktuara, dhe ju jeni dëshmitar, dhe unë jam dëshmitar, në momentet caktuara të ruash cilësinë e besimit, të imanit, të devotshmërisë, është jashtëzakonisht e vështirë. Dhe nuk është çudi të nderuar që ne jetojmë në këtë periudhë. Mirë po vjen për gëzimi tjetër. Kërkohet etik me Allahun, kërkohet etik me dërguarin e Zotit, kërkohet të jesh musliman, kërkohet festem sik billadhi uhiya ilayk, innaka ala siratin mustaqim. Ka kufort në atë që të ka shpall Zoti gjithësisë. Pse? Sepse ti je në rrugë të drejtë. Wa innahu la dhikru laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Dhe ky është një prestiq për ty dhe për popullin tënd, o Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Wa la sawfa tusalun, do vini një moment do të merrni llogari dhe do të pyeteni nga Allahu i lartësuar. Ya Yahya khudh al-kitaba bi quwwa. O Yahya, i thotë Allahu i lartësuar, merre kapë librin me seriozitet, me forcë. Kërkohet që ne ta kapim Islamin ton, devotshmërinë dhe të gjithë elementet e kësaj fjale, të kësaj feje me shumë seriozitet, o vëllezër. Mirpo, të gjithë jemi dëshmitar që në momentet e caktuara bëhet shumë e vështirë. Mirpo, këtu vjen për gëzimin tjetër, që shpërblimi nga Allahu i lartësuar është sipas vështirësisë, thot profeti alayhissalam. Është sipas sfidës që ti ke, është sipas problematikave, është sipas natyrës së vështirësisë, sipas kohës që ti jeton, sipas terrenit. Si pas fushës që ti ke, që ti operon, aty ashtu e ke dhe shpërblimi nga Allahu i lartësuar, të shumët. Pra ndaj, thot dhe profeti alayhi salam, pas jush, u thot sahabëve, do të vinë ditë të vështira. Ai i cili është durimtar dhe punë mirë në ato ditë, pra do të vinë ditë vështira. Ai i cili përmbajt fesë Zotit lartësuar në ato ditë, është si të kapi prushin me dorë. Të mbash islamin në momentet caktuara, si të mbash prushin e zjarrit në duar. Vallaj, betohemi në Zotin e gjithësisë. Besoj se secili prej nesh ka ardhur momentet caktuara që ju është dukur të mbaj islamin apo një sektor apo një segment prej segmenteve të kësaj feje, nuk është çudi që na është dukur edhe si mbajtja e prushit. Dhe shpresojmë nga Allahu i lartësuar që të kemi mbajtur. Dhe fakti se jemi këtu sot tregon që jemi heronj, qoftë nënat, motrat, besimtarët dhe ne si besimtarë na shkruajt Allahu i lartësuar si të tillë. Dëgjoni për gëzimin, thjesht u afreskoj sepse nuk po vim me diçka të re. Ta mbash këtë islam të profeti Alisam mërë si të mbash prushin e zjarë në dorë. Aji që punon në ato ditë, aji që punon në atë teritor, aji që punon në ato momente, në ato vështirësi, dhe është durimtar, i që ndruesh në thotë profeti Alisam, do të kesh shpërblimin e 50 për jush. Kujtë ja thotë të gjë? Po thot sahabëve. Për këtë arsye dhe ata reaguan dhe thanë: "O dërguari i Allahut, mos vall 50 prej tyre, jo 50 prej nesh. 50 prej tyre, jo pasha Zotin e gjithësisë, por profeti Alisan. 50 prej jush dhe dëgjojeni për gëzimin." Pse? Sepse ju keni ndihmues, motivues, kurse ata nuk kanë ndihmues dhe nuk kanë motivues. Ju keni kush ju ndihmon dhe kush ju motivon? Sepse ekzistoni dhe jetoni në shoqëri të shëndosh, ku të gjithë garoni në punë të mira dhe garimi është për virtyte dhe për devotshmëri dhe është e lehtë ti përmbash kësaj feje. Mirë po do vijë një moment ku të mbash islamin është si të jetosh apo si të ecësh kundër rrymës. Dhe ata njerëz që të motivojnë, ata njerëz që të këshillojnë dhe ata njerëz që të frymëzojnë janë të pakët. Për këtë arsye Allahu i lartësuar do t'i shpërblej sa pesë këta njerëz që lutim Allahun e lartësuar të jenë prej tyre.